Në orën 3 në orën 6, më. Po, po. Na rrita këtu, shumë larg ishin bllokuar të stradët të gjithë, o vlla, kam bërë rrugë lagje. Në Kroaci. Nuk pate guxim me vazhdo rrugën me hin Itali, a? E, për ku, Has ka fund për nga ku mali. gjithë, ose me beson, hasi lloj ndalesë. Po si lloj ndalesë në mjes, jo, po natën, kur ki du me vazhdo. Natën. Po çfarë natën je në Kroacia ki fut gjumë? Në, po, kam dalë në orën 10, isha në Slloveni. Pasi jo, fare, fare, fare. Vetëm ai qime derri. A të kujtohet? Qimja derrit dhe ti shokut. A për të na bënë me fiksim, ose? Sa shtin gjumë ky kur folej. A kishin bo meme ta mro. Sikur e kishin gjithë ta tuli Semi, të boni Semi. O kara, se ka me mu Semi. Se kam shok Semi, no ignoranta, o debilo. Te, a ishe në kam ti që tule une? Jo, se mos fal që se Apo a tule mund prej makine, a? folin gjithë kështu këta, pe që të boni, pe që të shto. Po ti me këta merresh ti? Ti me këta merresh, a? Ja, Ta vllai me si presim me të kap ne muhabet ti do bëj muhabet shoqëror shok Po, tani. pra, Ne po, isha. janë budallaj, nuk e kuptojnë thelbin. Ai Kozaku dje, se që kishte thonë Kozaku, i thash unë ti mos shaj këta shaj, ata e kishin bo shajti Kozaku, besën. Kupto këta janë o vllai për të nxjerrë sytë shumë. Ta me si presim, o vllai, sa herë hym live ne, ai na njoni e ka nes screenin. E ke sigurt jena të regjistruar. Këta te memet o peqin shkruajnë çfarë duan, kupton, për views, që të bësh kurios ti ta shikosh deri në fund videon, kupton? Na ka intriga. Pak intriga, Po, jo? Po mirë, me u shoh ti, po ti intrigë mund ta hash me ndonjë të rrugës, jo me ata që e Pa, njeh, qa intrigë, personalisht. Informacione ka, ha, a e morë vesh atë numrin që ta quam më kush është? Po, Kush është? Ishte nga Fieri. A një bethu t'ja shirot, pra. Po, po, thuja, bjeri. Jo, ti. Po më tha mua, jo, valla. Ai thash unë hape kamerën të shikoje. Se pyete ku e ka marrë atë video? E pyeta. Ha, Nuk është, thash hap shikoje, valla. Hape kush je. rrotkar. Po ti e peshinco, do të më fut, do të ishe fut te Utën. E merrshe te Utën në telefon, i thoshe te Utës, foli çik ti. E te Uta i Bravo. E më peshinco, si s'merr vesh nga këto skema. Po s'din triga, unë alë. E s'di intriga ti, kur them unë ty që mos u merr me këtë sport, ose po këtë sport ti nuk bes. Krejt, unë, valla. Po si e vlla, unë të thash, o peshinc, që u folëm? Bi viktim, unë, alë. Mos ja shpërndan njerëzve që mendon ti, o vlla. Se të kam thonë 1 milion herë, po ti kujtos ti e ke tipin kështu ti e bërë. Shprehesh, mos u shpreh me njerëzit, o vlla, se njerëzit bagazh dun. Shoku, ke 1, 2, 3 shok, 5 shok. Njerëzit bagazh dun vllai. Me zi presin. Nëse, Ja, me ndan ti, u qova nga varri, erdhe me m'pa. Me qa po qesh nga. Pinjolli Ta për veç qesh, varri. Peshin si nuk flet vllai, po në herë kur pi, nuk di mo. Harron. Jo, pse pi ti peqins? Jo, se esët është serioz. Esët është, jam serioz. Kur, e ma fiksovi me i shpreh kur ishim plazh. Edhe një, dy boshin muhabet, jam serioz më botë. Mua ku feshifsha u kështu. Valla. Po e kuptoj e shok që je serioz. Po ma shpjegon dhe ma thotë shpesh, jam serioz, ma ka bë fiksim këtë shprehjen. Jam serioz. Po. E ke parasysh, po shpjegon dhe për zejmë ky skafi, kështu, kështu, kështu. Edhe unë e ngjosha. Olc, jam serioz më botë. Unë qesha me të madhe. Imagjino pa pi bar, se me pi bar, po peqin, pisha bar 3 me ditë, do kisha vdek fare. E, pas pi bar, më kap keq fare, kam ko pa pi. Jo, është, unë kam 3 vjet. Një dy tre herë, me të thonë drejtën, o mafia, një dy tre herë ka qenë do më mashtru vetja. Me shok të vjetër që më kanë larë këtu që kam shumë vjetë me ta, kupton shok. Po ata pinë akoma. Shkojmë kafe shop, merr ai 3-4 llojesh, edhe ulen aty. E dredhe, më shifte shumë. E ma pite shumë, më ngacmua, kupton. Ja dy tre herë kam dash me e pi, po thash, i ke shok se pa e pi, me e pi cigare tani, e, e haj pastaj. E kam sigurt. Unë nuk e di çfarë efekti, s'kam pirë kur, më, ma marr Zoti jetën, asnjëherë s'kam pirë. As edhe një gjë. Efekti, po bari varet me persona, apo se varet çfarë efekt është ti. Është me njerëz. Pinte Kozaku vetëm qeshte. Po, po Kozaku është i vjetër, po Kozaku ka pi që kalamu. Po Kozaku ka pi me ne, po që kalamu. Bën efekt aty. O Alana, po i ka Alana i ky ashtu, ky ashtu, po i ka shumë. Deri to intriga. Ale në ra. Opinion, nuk, nuk e kape dot se ishe të shkruajt mesazh. Më zhgënjeve. Më zhgënjeve. Po, Përshëndetje grupi. Shife kjo speci, eri speci djegs, speci djegs. Hudhi që shllin vllai që mos digjesh. Po mafia s'pije. Çe ka Jo. ndonjë? Po edhe mu bën edhe mu bën lëpirë Po s'kam pirë kur, ore. O i kisha onko. Bravo, sa ke për të pati kështu? As alkool nuk pi olco, asgjë për Zotin e madh. Po dukesh ti e mafia që s'pije, po dukesh nga nga nga, nga fytyra që Fabio. Çfarë bilet, sa bilet e kam met? Po i bilet, jo, me, me, me të shumë ma pak se 70 më merr. Nuk lejohet të blesh më shumë se 10 bileta. valla. Vish pak, valla, vish pak, o shëfije. Sa, sa, sa e ka vlerën makina? Makina ka 26.000 euro. A ti japun 36.000 nisma makina, valla? Jo, për zotin dhe 100 më më nuk e heki makina. Nga biletat. Ah, nga biletat. Se e kam premtu, jam plotësu gati biletat, tani kanë mbet shumë pak ose. Edhe unë e kam hedhë në bileta dhe që unë do ta shohin tani. Cilët numra kanë met? Shik, i kam shtu për zotin. Hiqi të gjitha. Klevis, o Klevis, Allah. zgjedhi 5 numra që ty. Zgjedhi 5 numra, 105, 115. A ta heki? Po, po, 105, 115 për Klevisin. Për nanën, për nanën 151-ta. Okej, 151. Zgjedhi Klevis edhe ti dy. 156, 128. Po profi zgjidh ka direkt me somin, me daj 10 orë. I ka ngel prof. Ne foli. Ai isha i ditën në allergjia, bro. Ka kop kolli, bravo, 152, 115, 156, 128, 131. Ashtu pra Klevis, shka i kja i Klevis? I deli pa deshin diku prit. Aha, Ne kanë thënë lekë pa desh. veshe po. Ja t'ja bëjë si. Ta intrigantët i shkruajsh edhe 5 olcit i thënë këta tjerë tash. Merri telefon se nuk e hapi telefon. Ma trego, ma trego ta që dhe i fija listën aty, me këtë, me këtë rregullova punë me këtë qumin. Po, okej, t'ja vej këtu. Ma trego edhe jo listën. Po, po, pri. 185-ta e 225-ta për Olsin. 235-ta, më falë. 135, ha? Po. Okej. Pastaj, të dy olcit. Okej, të dy Olcit. E, e kam një... Një tet ose? A? Një tet i ka dhe Olci. Dhe t'i bën 10 olci. E kam një, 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 e kam një best friend që tu afër, 215 e 205 ta peqincit. Në 15-ën po? Edhe 205 ta. 205-ën po të të shoh tani. Aty, për fundit, në 130 e ke. Si ka si të kompjuter, po shoh. Ashtë e bo. Edhe 145 e 175 për mafien. 125-ën Edhe 175 ta. dhe 175. 170. Ku është 174? 175 e vlla. Aty pra, ha. Atëherë 145, 145, 75 për mafia. Po. Shkruaj, shkruaj emrin aty. 205, 205 dhe 215 për Olci. O shok, shkruaj emra se ti i harron. Po po ja bashkoj tani direkt për e thënë. Po shkruaj direkt, po ha. Do lek të shoku nuk i shkruaj. Po lek. Jo lek t'ja lisi tash më herë. Po së ka i punon, së ka i punon në live. Po po ja. Po së së del më këtu tani. O profa ku je mor? A bëni koment? Po, po, po. Ja një sekond. Hajde këte nga mafia, thuj profës. Po po e futa. I ke të mbyllura, i ke të mbyllura kërkesat ja. Po, o sa? Ha. Që shkruaj si për shkruaj vetëm mafia. Po po viç mafia, viç olsi, viç peqinsi dhe viç e, klevisi. S'kam gja punë unë me ju, vlla. Unë viç lekën ta qoj tash. Sa i shkruaj tani ma blen njëri, ma blen tjetër, qa legjendë është. Ja bën atë, ja bën atë dyja këto ti ke. Ja shem pastaj mafia sun si ja gjaj numrin ja shem direkt. Po. Ditë sot. Tani këto ishin Olcit. Olci ja ve emrin gjithmonë Keon Nazari. La përgjimi, la përgjimi, janë do të përgju i pon, janë të ta bo screen ata që i përmen aty që e shkruaj, e tregoja, e tregoja. A jeni tu ja bo screen ju? Po, po, screen. Ashtu pra. Vish Klevisi na ka met pa bo screen. Ku është Klevisi? Pse, pse e ki komplet tërë kështu nuk të shoh? Jo, ja, këtu jam. ja. Lëviz edhe dorën tjetër? Ah, jemi ujë bilali, po se u dojë.